Asni i dënuar dërmi tani për pushuesit e vrarë në det nga motorët e ujtë, gomonet apo mitet e tjera lundruese. Në 2016, në biznesmeni Fatmir Kuqi u akuzua nga përkururia si shkaktari vrasjes në det të 23 vjeqarit rusë, Denis Jumov. A ishte personi që e nëzore atë në breg me skafin e ti, por mohoj se ishte shkaktari aksidentit. Kuqi ishte gjubitur dy vite parangjarjes për shkelit e regullave të lundrimit. Qështja në apelin e vlorës se vendosit të lërë të lirë biznesmenin pasi nuk faktoj se i kishtë shtypura i rusin të cilin pretendon të se i kishtë gjetur në det. Nda i ermal fatajtë në korik të 2017-ës gjukata e Sarandës dhe masën 25 dita e resme burg, dirës të përgururia të gjente prova se kishte e qena i vrasësi në det i një 15 vjeqare ruse. Ksina Rojk, ishte me pushime me të ëmën në tre ishuj të ksamilit, kuru pikas të pluskon pajet në uj nga pushuesit e tjerë. Fata i mohoj se ishte e autori, gjukata nuk arriti të dal me një vendim fajsi e ndajti. Edhe ndaj shkaktarve të aksidenteve të koriku të këti viti në jug, Gjergji Priftuli dhe Andis Koreshit, masat e mara nga gjukata kanë që në resme burg dhe detyrim për aqiteje, pavarësirë se njëri plagosi me gomonë në në shetë dhe tjetri një fëmishtat vjeqarë.